Juflet Kosova Elir. Juflet Kosova Elir. Jehona e këtyre fjalëve ishte kumti i sardhme së afërt Kosovës së pashtruar, të cilin po emetonte mjeti më i ri informacionit në botën informative shqiptare. Radiostacioni me emrin sinonim Kosova e Lirë. U QF është ushtria jonë, e nderuar do jetë për gjithmonë. U QF dhe detuar ne me besë shqiptar diri, para flamurit kuqezi, kuqezi dhe detuar ne me besë shqiptar diri, para flamurit kuqezi, kuqezi. Qërë atje? Kishte mbi 10 muaj që kur ushtria çlirimtare e Kosovës po bënte qendres titanike në frontin e luftës përballë pushtuesit shekullor serb. Çelësi fitore së kësaj lufte qëndronte në mobilizimin, shtrirjen dhe totalizimin e saj nëpër masat kombëtare. Këtë proces i nevojte një mjet i fuqishëm i informacionit brenda vendit, i cili do ta transmetonte të vërtetën objektive për luftën dhe për synimet çlirimtare të luftëtarëve të lirisë e të gjithë popullit shqiptar, duke raportuar nga zonat e luftës e nga fushat e betejës. Ushtrisë çlirimtare të Kosovës i duhej një mjet informacioni, i cili do të sfidonte edhe luftën speciale propagandistike që në atë kohë kundër saj po e bënin pushtuesit serb, por edhe qarqe të ndryshme, të nëndeshme e të mbideshme në Kosovë e jashtë saj. Në planin e brendshëm, ishte koha kur disa qarqe me moral të sklavëruar ende mbanin hijen e dyshimit e të etikës kundër ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Po ashtu, në këtë kohë, edhe disa prej mjeteve të shkruara të informacionit që botoheshin në Prishtinë, ende nuk po mund të dinin jashtë kornizave të propagandimit kundër luftës çlirimtare të popullit shqiptar në Kosovë, duke i paraqitur pasojat e veprimeve të pushtuesit në dritën e një krize humanitare. Në këto rrethana, ngritja e një mjeti lufte të informacionit, i cili do të bëjë krah i fortë i saj dhe jehon e krismës së armëve të lirisë, ishte bërë kërkese domosdoshme kohës. Më 4 janar të vitit 1999, në orën 16, Majmalit në zëmër të Kosovës, në Berisht të Drenicës, jehoi fuqishëm zëri liris, zëri radios Kosova e Lirë dhe i Agjencisë së Lajmeve Kosova Pres. Këto dy media informative të luftës u themeluan me vendim të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës e të drejtorisë informative të këtij shtabi. Tashmë Kosova kishte radiostacionin e vet dhe lufta çlirimtare zgalemin, flatrat e të cilit po bartin në eterin e qiellit ton bagazhin e shpresave përfitore. Nga studioja e këtij radiostacioni për herë të parë me gjuhën e pastër e të lirë po përhapej e vërteta objektive për luftën dhe për heroizmin e popullit ton e të ushtrisë së tij çlirimtare. Selia e radios Kosova e Lirë dhe Agjencisë së Lajmeve Kosova Pres u vendos në fshatin Berisht të Drenicës, në shtëpinë e Rizas Lan Berishës, deri trungut familjar të adetarve Tahir e Rifat Berisha. Në këtë shtëpi u vendos stafi i kompletuar i këtyre dy mjeteve të informacionit, i përbër nga Ahmet Qeriqi, Berat Luzha, Martin Çuni, Habib Zogaj, Nusret Plana, Ismet Sopi, Isak Rasniqi, Qemail Aliu, Valdet Hoti, Nezir Myrtaj, Fatmir Dugolli, Riza Berisha, Met Bytyqi e Besnik Berisha. Herë pas herë, në seli, qëndroni dhe punonin edhe bashkëpunëtor të tjerë, si Shefqet Buçaj, Shekir Zeneli, Ajete Zogaj e të tjerë. Ekipi redaktorve, gazetarve dhe i personelit tjetër teknik të këtyre dy institucioneve informative kishte orar të ngjeshur ditor të punës. Ai funksiononte si një trup i përbashkët
e me një harmoni ushtarake, duke kryer se cili detyrën e vetë, mbledhjen dhe përgatitjen e informacioneve, përgatitjen e reportajeve, komentimin e ngjarjeve ditore, ushtarake politike. Ndërtonin programin ditor për transmetim nga Radio Kosovë e Lirë. Për kushtimi lartë ndaj detyrës kishte krijuar atmosferë serioze të punës në seli. Në selinë e tyre në Berish, ndodheshin të gjitha mjetet e disponuara teknike të radios e të agjencisë, duke përfshirë edhe studion ku përgatitej programi i Radio Kosova e Lirë. Për mirëmbajtjen dhe funksionimin e tyre, kujdesej me përkushtim të madh stafi teknik, inxhinieri Isak Rasniqi, operatorët Valdet Hoti e Fatmir Dugolli dhe tekniku Riza Berisha. Në kushtet e një pune të përbashkët ekipore, ishte krijuar edhe rjeti përbashkët i korespondentëve që për radion dhe agjencin raportonin nga zonat e luftës. Nga vijat e frontit, me raportet e tyre informative, thuaj se çdo ditë paraqiteshin Fitnete Ramosaj, Faton Mehmetaj, Remzije Zeqiraj, Ali Gecaj, Hyrije Veliu, Ismet Sakiqi, Muharem Mahmutaj, Sabit Gashi, Murat Musliu, Tahir Desku, Gani Koci, Rushdia Shari, Hyr Emini, Shemsi Syla e të tjerë. Sot në fshatin Tërfeje të komunës të Marishelës dhe në madhët në Bishkoz e Pagarush pati rafale të qata të shtënash nga forësat serbe. Forësat serbe kuaj në tërë zonën e operativit pashtrikut sot ishin me të shtetsuar. Nga pozicionet serbe në Sloni, sot disa herë u mitrakuan fshatra për vetë. Te moli sur la paix va tient tu dors. Tu chit. Na chit. Për zhvillimin e ngjarjeve në Prishtinë, informon të reporteri Nuhi Paçarizi. Materialet e shkruara jepeshin nëpërmjet telefaksit dhe telefonit satelitor. Agjencia Kosova Press kishte hapur zyrën e vet në zyri të Zvicrës, ku punonte Skënder Krasniqi, Valton Berisha, Bekim Krasniqi, Isak Zhitia dhe Bekim Çolaku, ndërsa detyrën e korespondentit në Bruxelles e kryente Ekrem Krasniqi. Anëtarët e stafit radios e të agjencisë bënin punën e përditshme. Ismet Sopi, Berat Luzha, Isak Rasniqi, Kemal Aliu e Met Bytyçi përgatitnin informatat e ardhura nga tereni zonave të luftës. Nezir Myrtaj komentonte ngjarjet e ditës dhe përpunonte lajmet e jashtme. Ahmet Qeriqi hartonte shënime të ndryshme tematike dhe emisione për dëshmorët. Martin Çuni realizonte intervista dhe biseda me ushtarë dhe prorë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Nusret Plana lexonte para mikrofonit në studio dhe bënte zgjedhjen e muzikës për emisionet e radios. Sheqir Zeneli sistemonte informatat sipas radhës së transmetimit. Besnik Berisha zgjidhte muzikën dhe bënte xhirimet me kamera. Operatorët Valdet Hoti e Fatmir Dugolli bënin përgatitjen teknike të programit. Riza Berisha kujdesej për gjeneratorin elektrik dhe bartjen e teknikës transmetuese deri te antena. Pas përgatitjes së programit, ekipi transmetues i radios i tëri mobilizoi për ta shpënë aparaturën te antena emetuese. Me që kyçja e aparaturës, aktivizimi i gjeneratorit elektrik si dhe evitimi pengesave eventuale, duke përfshirë edhe hapjen e rrahut në kohën e dëborës madhe, kërkonte një kohë të caktuar, nisja nga Selia për në pikën e transmetimit, që ndodhej rreth 1 km larg, bëj gati një orë para orarit të paraprirë për transmetim, në orën 16:00. Këtu, në këtë majtë të shenjtë mali, e quajtur Gurisht, ishte vendosur antena me fuqi emetuese 250 watt.
Ajo ishte dhuratë e radios Zëri Kumanovës, pronari së cilës që këngëtari mirë njohur Ismet Bexheti, dhënë për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, për të ndihmuar luftën e saj çlirimtare. Këtë aparatur, deri në destinacion, e kishin sjell pjestarët e logistikës e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Shakir Shakiri, Islam Berisha, Dëshmor, Bajram Jeshari, Jeton Beka, Shemsi Syla, Naim Haxhiu, të ndihmuar edhe nga ushtarë të tjerë. Ky vend strategjik nuk ishte zgjedhur rastësisht si pikë transmetuese. Me rastin e vendosjes së antenës emetuese, ekipi radios dhe faktor të tjerë ushtarak të shtabit të përgjithshëm kishin marrë parasysh pozitën gjeografike të rafshnaltës së Berishës, si pika qendrore e Kosovës, me lartësi mbi detare më të madhe se 1000 metra. Kjo pozitë mundësonte që valët e Kosovës lirë të përhapeshin pothuajse në tërë territorin e Kosovës dhe pa pengesa natyrore. Ngritja e radiostacionit të luftës në Berishë të Drenisës ishte një ngjarje me rëndësi historike, jo vetëm për informimin tonë të ri, por edhe për luftën çlirimtare. Ai u bë pjesë dhe fati kësaj lufte u bë institucioni shpresëdhënës përfitore. Në 4 janar 1999, mbi hapësirën tonë do të filloj të shpërndahet zëri ynë autentik informativ. Radio Kosovë e Lirë do të jetë zëdhënës i fuqishëm i luftës sonë çlirimtare. Ky zë do të jetë zëri si vërtetës, zëri i luftës së drejtë për lirinë. Kush je ti që flet nga hamali, nga nën toka kosovare, aty prushku digje strali, ti je shpresën rëz shqiptare. A je klidhë moja zem nga hanicës, a je Zje djal pas djali. Ti e kije kastrioti, ti e gjok si mali kamzes, ti e kut kuqi barotit qok, halal kyqini nanës. Ti që tret kushtrim lirie, ti që i ktheve në grotë si në votës, ti që shkrur pa gjelat dje, ti busqeshja e Kosovës. Tashmë jehona e armëve të lirisë, po përhapej gjithandej Kosovës, nga një antenë thjeshtë emetuese e vendosur në majën ballë për ballë kodrës së Goleshit, ku ndodhej antena gjigande radio e televizion difuzive pushtuesi serb, e cila shpërndante në eter tërhelmin e gjuhës e të mendjes së tij kundër shqiptarëve. Pushtuesi serb tash po sfidohej edhe nga një armë tjetër shqiptare. Berisha u bë bjeshk sfiduese që po shkëmbente shigjetat me Goleshin në një luftë e terri. Kjo është shtëpiza e generatorit, i cili furnizonte me energji elektrike antenën emetuese dhe pajisjet e tjera transmetuese. Zhurma e këtij generatori pas aktivizimit denonconte drejt për drejt pikën transmetuese, meqense forcat serbe ndodheshin të pozicionuara vetëm disa qindra metra larg kësaj pike, në Lapushnik e në Arllat. Në orën 16, kur fillonte programi i Kosovës së Lirë, këto forca e dëgjonin qartë zhurmën e generatorit, por edhe emetimin e programit. Mirë po, ato ishin të pafuqishme për të ndaluar transmetimin. Te antena emetuese e Kosovës së Lirë, sikurse edhe teselia e saj, bënin roje pjesëtarët e togut ushtarak, të komanduar nga eprori Fadil Berisha. Gjatë kohës së transmetimit të programit, ushtarët qëndronin në gjendje gatishmërie. Shkëmbi Gradinës ishte fortesa kryesore rafshnaltës së Berishës, prej ku po përhapi zëri alegorik i lirisë i Kosovës së Lirë. Në zemrën e këtij shkëmbi ishte shkrirë forca e pjesëtarëve të brigadës 121 Ismet Jeshari Kumanova.
Pas përfundimit të transmitimit të programit ditor, operatorët Valdet Hoti e Fatmir Dugoli shkyçnin instalime transmetuese, kurse tekniku Riza Berisha ndërpriste punën e generatorit elektrik. Mjetet e punës ngarkoheshin në automjetin e radios dhe ekipi transmetimit kthehej në seli. Këto ishin çastet e pushimit pas transmetimit të suksesshëm të programit, çaste gjatë të cilave komentoheshin cilësia e programit, pengesat apo mbarvajtje e punës te pika transmetuese. Realizimi se cilit program ditor prietoi me gëzim të papërshkrueshëm nga gjithë stafi. Çdo ditë transmetimin ai e konsideronte një fitore më shumë, duke i numëruar ato një pas një. Politika redaktuese e Radios Kosova e Lirë fuqimisht është e orientuar në mbështetje të parezervë të luftës sonë qëllimtare kundër armikut barbar serb. Hapja dhe fillimi punës radiostacionit Kosova e Lirë dhe e Agjencisë Lajmeve Kosova Press më 4 janar të vitit 1999 në opinionin shqiptar u prit si njerësi e veçantë ushtarake. Ky akt shtoi edhe më tepër besimin në forcën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës e në seriozitetin e saj. Mjetet e shkruara të informacionit në Prishtinë, të friksuara nga pasojat që do të mund të vinin nga pushtuesi, ato ditë pothuajse u mjaftuan vetëm me komentimet e mjeteve të huaja të informacionit lidhur me këtë ngjarje. Pak ditë më vonë, gazetarët e televizionit shqiptar qëndruan në Berishë. Ata përgatitën një emision për radion dhe për agjencin, i cili u transmetua nga televizioni shqiptar. Po ato ditë në selin e Kosovës së Lirë, një emision u përgatit edhe nga ekipi gazetarve të BBC-së. Kjo ngjarje ndodhi në kohën kur propaganda serbe luftës pretendonte të binte qarqet ndërkombëtare se gjoja e kishte dobësuar ushtrin çlirimtare të Kosovës dhe se situatën e kishte vënë nën kontroll. Mirpo, në fakt, ishte e kundërta. Ushtria çlirimtare e Kosovës nuk ishte dobësuar, por ajo po mobilizoi për betejë të reja, duke shfrytëzuar edhe një mjet tjetër të luftës, atë të informacionit. Të egërsuara edhe për shkak të fuqisë ushtarake, tashmë në zvoglim të prershëm, pas fillimit të bombardimeve nga NATO-ja, forcat e pushtuesit serb, më 27 mars të vitit 1999, sulmuan nga ajri në vendin ku ndodhej selia e radiostacionit Kosova e Lirë. Në orën 8:20 minuta, në rafshnaltën e Berishës, nga drejtimi i aeroportit ushtarak të Slatinës, arritën dy aeroplan bombardues, pothuajse cilëzisht, sa po ishte davaritur mjegula e mëngjesit dhe garancia 30-40 metra, lëshuan nga 4 arka me bomba kaset, të cilat shpërthyen pak për te cakut, por pa pasoja për stafin e radios e të agjencis. Pas këti aksioni në mbrëmjen e asaj dite, mjetet serbe të informacionit lançuan njoftimin se ishte azistuar radiostacioni Kosova e Lirë. Mirë po kjo ishte vetëm një ëndër e keqe vrasësit serbë. Kosova e Lirë, si kala e pathyesh me informacionit, vazhdoj të përhapte zërin e lirisë. Ju flet Kosova e Lirë. Ju flet Kosova e Lirë. Pas përpjekje së forcave serbe për të bombarduar selin e radios Kosova e Lirë e të agjencisë Kosova Press, për këto dy institucione u krijuan rrethana të reja sigurie. Stafi tyre, me gjithë pajisje teknike, në ditët vijuese u tërhoq në mal, ku vazhdonte të merrte të shpërndante informacionet, si dhe të përgatiste programin e radios. Synimet e forcave pushtuese për të azisuar Kosovën e Lirë, pas përdorimit të aeroplanve bombardues, vazhduan me sulmet me granata, mina hedhës e me raketa tok-tok. Për t'ju shmangur shënjestrës, stafi radios është vendosi antenën e mëtuese nga Gurisha dhe vendosi disa qindra metra më largë, te vendi quajtur Strumbullar. Mirpo, më 31 mars, edhe kjo pik transmetuese u rrah me zjarrin e raketave të tipit tok-tok. Këto rrethana objektive
kushtëzua një qasje të re, ndaj çështjes së sigurisë fizike të personelit e të mjeteve të punës. U bëj domosdoshëm ndërtimi i strahimoreve të fortifikuara, si dhe ndërimi i vendit të emëtimit të valve. Për këtë arsye, më një prill të vitit 1999, stafi radios Kosova e Lirë vendosi të ndërpres transmitimin e programit deri në përmbushjen e kushteve në përputhje me rregullat e doktrinës ushtarake, ndërtimin e bunkerve dhe ndërimin e vend qëndrimit. Brenda 7 ditësh, në pikën më të lartë të kodrës së quajtur Pallanik, rreth 3 kilometra larg fshatit Berish, pikërisht në kuotën ushtarake të shnuar nga ushtria serbe, u ndërtua bunkeri studio. Për ndërtimin e tij, u mobilizua pothuajse tërë stafi radios. Përveç këtij stafi, në bartjen e trupave të lisave drurve, deri tek maja e kodrës, u angazhuan edhe disa pjestar të shërbimit civil të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Një ndihmë të veçantë dha edhe veprimtari Ibrahim Gashi, nga Lapushniku, i cili vuri në shërbim kalin për të bartur thasët me rër. Pran bunkerit të ri në Pallanik, u ngrit edhe antena e mutuese. Ritransmetimin e programit nga bunkerin Pallanik, Radio Kosova e Lirë e filloi më 8 prill. Tashmë ekipin punëtorve të kësaj radioje ndërtoi edhe bunkerin për strehimin e vet në Zabel, te vendi quajtur Rrezja e Baliqit, rreth 1500 metra larg pikës transmetuese. Pran bunkerit u ngritën edhe tendat strehuese, në të cilat u vendos selje radios Kosova e Lirë. Në këtë bunker, strehoi stafi radios sa herë që fillonte granatimi nga forcat serbe dhe breshërie e predhave të shkrepura nga Praga, që shkunte majat e lisave në Zabel. Gjatë këtyre sulmeve, bunkeri shërbente edhe si vend pune. Që nga koha e vendosjes në këtë strehimore, Radio Kosova e Lirë dhe Agjencia e Lajmeve Kosova Press funksionuan si selit veçanta. Selia e Agjencisë Kosova Press u vendosi në shtëpinë e Sinan Gegës, një familje dëshmori në fshatëri, jo larg Berishës, ku ishte edhe selia e qeverisë përkohshme të Kosovës. Edhe pas vendosjes në selit të ndryshme dhe në një largësi të konsiderueshme midis dy institucioneve informative të luftës, Radios Kosova e Lirë dhe Agjencisë Lajmeve Kosova Press, vazhdoi bashkëpunimi në shërbim të njëra tjetrës. Me informatat e mbledhura edhe nga agjencia, përgatitej emisioni lajmeve të programit të radios. Po ashtu, komentet dhe shënimet e tjera të karakterit ushtarak e politik që transmetoheshin përmes valve të radios, njëkohësisht jepeshin edhe nëpërmjet agjencisë Kosova Press. Radio Kosova e Lirë kishte rubrikën e rregullt të reportazhit. Rubrika e rregullt e programit radios ishte edhe ajo e komentit, shënimit dhe vështrimit. Funksionimi në kushte mali paraqet një etapë të re dhe mjaft të rëndë të jetës së radiostacionit Kosova e Lirë. Tani, studion, ku bëj përgatitje e programit, e kishte zvëndsuar bunkeri erët pre nga transmetoj programi drejt për drejt. Programi radios përgatitej në kushte të paimagjinueshme. Në tendën që shpesh tunde nga jehona e shpërthimeve të granatave e raketave të pushtuesit, nuk ishte karige dhe as tavolin pune. Rolin e kompjuterit portativ, laptop, po e kryente makina mekanike shkrimit, për të cilën një kohë nuk ishte as letër kopjativ, dhe madje as sasi të mjaftueshme të letrës së zakonshme. Një kohë e përgatitjes së lajmeve të jashme, madje nuk ishte as bateri për radiotranzistor, ku dëgjoheshin radiostacionet e huaja. Për të ndjekur këto radiostacione, shfrytëzoi radiotranzistori kyçur në autovetur që punonte me energjinë e akumulatorit të automjetit. Shpesher,
vendpune për redaktor dhe gazetarët, ishte vetë natyra ku lajmet, komentet e shënimet e tjera përgatiteshin dhe hartoheshin pran një shkureje, shkëmbi apo lisi, ndërsa gjatë natës në dritën e lampës së vajgurit apo edhe të hënës. Në këtë periudhë, radios Kosova e Lirë mungoi edhe telefoni satelitor, gjë që i kishte vështirësuar edhe komunikimin me korrespondentët e luftës. Po japim raportin të një këtë bashkëpunëtorit ton, Muharrem Mahmutet, nga zona operative e Lapit. Stafi realizuesi programit nisej në kohën e parapar drejt pikës transmetuese në Pallanik. Folsi Nusret Plana, edhe gjatë rrugës përgatitej të lexonte materialin e parapar për program. Para fillimit të programit, beshin përgatitjet e nevojshme për transmetim të suksesshëm. Edhe gjatë kohës së transmetimit e ekipit realizues, mbretëronte një ndjenjë emocioni lidhur me cilësinë e transmetimit. Në këtë kohë, mbretëreshe e eterit Kosovës ishte Radio Kosova e Lirë. Me gjithë kushtet e rënda të punës, ekipi punëtorve të radiostacionit të luftës Kosova e Lirë qëndronte në lartësinë e detyrës që ishte ngarkuar. I ndërgjeshëm për rëndësinë e misionit që po kryente, ai arriti ta organizonte shumë mirë veprimin në përputhje me kushtet ekzistuese, në mënyrë që këtë lloj të veçantë luftës ta çonte deri në fitore. Ky ekip në këtë periudhë përbëhej nga Ahmet Qeriqi, përgjegjës, Martin Çuni, Enezir Myrtaj, redaktor, Nusret Plana, folës dhe redaktor muzike, Habib Zogaj, reporter, Valdet Hoti e Fatmir Dugolli, operator teknik, Gazment Elshana, fotoreporter dhe Riza Berisha, teknik. Përpjekjet e këtyre ushtarëve të luftës informative bën që Kosova e Lirë të transmetonte programin e vet deri në përfundim të luftës, duke patur përballë tytat e armëve të pushtuesit serb. Kosova e Lirë përfaqësonte një koncept të qartë militant atëdhetar. Dëgjues të nderuar të radios Kosova e Lirë, mirëdita. Politika redaktuese e radios Kosova e Lirë fuqimisht është e orientuar në mbështetje të parezerv të luftës sonë qëllimtare kundër armikut barbar serb. Ajo i përmbahet rigorozisht vijës së luftës, të cilën me kohë e ka trasuar ushtria qëllimtare Kosovës, e cila luftë, sa do e pa barabartë, bëri që zëri qëllimtar të dëgjohet dhe të merret në konsiderim shumë më seriozisht se zëri shumë vjeçar i partive politike pacifiste të Kosovës. Kritikat që Kosova e Lirë u adreson klanëve të caktuara politike i bën duke pasur mbështetje shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, qeverinë e kryeministrit Thaçi dhe qeverinë e Shqipërisë. Të gjitha makinacionet që bien në ndesh me këtë konstelacion të forcave të bashkërënditura kombëtare, për ne janë e do të mbesin në shënjestër të kritikës, të kundërshtimit ton të sforcuar, me që për fatin dhe ardhmërinë e popullit Kosovës nuk do të pranohen dy realitet, dy qeveri, apo dy ushtri e marifetëllëshe të tjera hipokrite si këto. Duke qenë në shërbim të ushtrisë të popullit ton të shumëvojtur, ne nuk do të bëjmë kurfar kompromisi me Beogradin, as me njerëz që të ardhmen e Kosovës e mbështesin në krijimin e mirëkuptimit dhe mirëbesimit në Jugosllavinë e mbetur. Përkrahja dhe mbështetje që po i bëjnë ushtrisë qëllimtare të Kosovës, personalitetet më të rëndësishme dhe më të përgjegjshme të diplomacisë perëndimore si Clinton, Cook, Solana, Jamie Shea, Clark, Cohen e shumë të tjerë, është të treguesi më i mirë i rolit vendimtar të kësaj ushtrie në mbrojtjen dhe qëllimin e popullit të Kosovës nga despotizmi e tiranie serbe. Krahu i ashtu quajtur moderator në kushtet e rrethana tona, në situatën që tani po mbretron në Kosovë, po tregon hipokrizi dhe papërgjegjësi, sepse të shtirësh se je i moderuar për një përfitim personal apo familjar,
në kohën kur tër populli ndodhet para tentativës armikut për shfarosje kolektive, kjo nuk është vetëm një papërgjegjësi më tepër. Komentet, shënimet e vështrimet tona politike janë në shërbim të së vërtetës, të luftës sonë të drejtë për liri e pavarësi. Krejt ajo që bie në kundërshtim me këto synime dhe aspirata, që ditë më tepër po bëhen realitet për Radion Kosovë e Lirë, vazhdon të jetë e papranueshme. Zëri i Kosovës e Lirë po e sfidon armikun gjakatar. Ky zë do të sfidoj dhe do të qirë maskën gjdo makinacioni, prapavije apo bashkëpunimi të kujdo qoftë me armikun. Sepse, për mes valve tona, jehon pushka shlirimtare, jehon zëri fisnikruar i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës. Në mbrojtjet Kosovës e Lirë, qëndronte arma e luftëtarve të brigadës 121, i smetje Shari, Kumanova, por edhe njësive elite të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të komanduara nga i kamp ushtri Nagir Sinan. Forcat e pushtuesit serb nuk rreshtën asnjëherë përpjekjet e tyre për të azgjësuar radiostacionin Kosova e Lirë dhe ekipin e tij. Ato e kishin identifikuar edhe vendqëndrimin e këtij ekipi në thellësi të malit, prandaj në drejtim të tij u hodhën qindra predha. Pothuajse në gjendje dëshpërimi, më 8 qershor të vitit 1999, në prag të nënshkrimit të marrëveshjes për kapitullim në Kumanov, militarët serb hodhën 6 raketa të tipit tok-tok përreth vendqëndrimit të ekipit të radios Kosova e Lirë, Terezia e Baliqit, në largësi deri 50 metra. Mirpo, Kosova e Lirë fitoi betejën. Dëgjues të nderuar të radios Kosova e Lirë, mirëdita. Ajo qëndroi si kalaj pathyesh me informacionet, duke prapur zërin e lirisë. Ishte koha kur në Kosovë nuk ishte asnjë mjet tjetër elektronik apo të shkruar të informacionit. Disa radiostacione të hapura gjatë kohës regjimit serb tashmë ishin detyruar të ndërprisin punën. Ishte ndaluar edhe botimi gazetave në gjuhën shqipe në Prishtinë. Në këto rrethana, zëri Kosovës së Lirë u bë moral për shlirimtarët dhe istikamet e luftës. Ai mbante të gjallë optimizmin e qindra mijëra shqiptarëve të strehuar nëpër grykat dhe malet e Kosovës, edhe në ditët më të vështira për ta, në rrethim të militarëve serb. Ky zë veproi si ilaç shqetësues edhe kundër lemeris që disa radiostacionet jashme me propagandën e tyre po përhapnin te populli shqiptar i mbetur në Kosovë, duke shkaktuar frikë e panik. Burimi kësaj propagande, për fat keq, ishin bërë një numër gazetarë shqiptar, të cilët pasi e kishin braktisur Kosovën, po raportonin për ngjarjet brenda saj nga kampet e refugjatëve apo nga dhomat e hoteleve në vendet e huaja. Në historinë e shkurtër, por dramatike të jetës saj informative, deri në kapitullimin e pushtuesit serb, radioja Kosova e Lirë e përjetonte me ndjenjë të lartë krenarie afirmimin e qëndresës dhe të heroizmit të luftëtarëve të lirisë. Por kjo krenari kishte edhe anën tjetër, atë të dhembjes, sepse Kosova e Lirë duhet mobilizonte forcat e veta morale për të përmbushur misionin e saj informativ, edhe atëherë kur ngjarjet për të cilat raportonte ishin të hidhura. Kjo armë informative e luftës sonë shlirimtare
fati privilegjin e përjetshëm të fatit për të kuptuar lajmin më domethënës në historinë e përpjekjeve shekullore të Kosovës për çlirim nga pushtuesi serb. Ju flet Kosova e lirë. Ju flet Kosova e lirë. Lajmi më gëzuar e më triumfuesi transmetuar nga Kosova e lirë ishte ai datës 20 qershor të vitit 1999, mbi largimin e uniformës serbe të tmerrit e të robërisë nga Kosova. Dëgjues të dashur të Kosovës e lirë, mirë dita. Misioni Radios Kosova e Lirë si radio e luftës ka qenë lidhur ngushtë me luftën çlirimtare që është zhvilluar në Kosovë që nga nëntori vitit 1997 e deri tani. Me realizimin e demilitarizimit të Kosovës, redaksia radios mendon se misioni saj si zëdhënës i luftës çlirimtare është përmbushur. 21 qershori, kur zyrtarisht u shpall largimi militarëve të thyer serb nga Kosova, ishte edhe dita e fundit e jehonës së zërit alegorik të lirisë së Kosovës së lirë, nga malet e Berishës. Këtë ditë, ajo përmbylli kapitullin e lavdishëm të misionit të saj si radio stacioni luftës sonë çlirimtare.